prek, vreri nek sa i gote. Sivola i vogën, po më gjuhet një qaf. I gjith sherri i ksaj bote, si lypsa. Ma dhe mirë se vini në show spektaklin ton dhe të juaj në Odon. Mirëmbrëma të gjithëve, mirëmbrëma Kosovë, mirëmbrëma Shqiptarë, kudo që të jeni, nga do që të jeni. E jemi këtu në votrën tonë, në shtëpinë tonë. Jemi këtu në sheshin e fjalës së mirë, e këngës së bukur këtu në Odon, në Radio Televizionin 21. Jemi në spektaklin tuaj, në spektaklin tonë, ku jemi autor dhe kreator të përbashkët, sepse jeni ju pa jemi na dhe jeni ju sigurisht bashkë me ne gjithmonë. Dhe kjo është e jashtëzakonshme, në këtë skenografi të rglamur që është dorë vendore. Andaj, ju premtojmë edhe ju themi se dhe sonte do të bëjmë shumë çka që ju ta kaloni një mbrëmin nga më të bukurat e jetës tuaj. Në këto ditë marsi, kur po e presim pranë verën, që veç kemi fillu pak, ka bora në i nalte, kështu vetëm ka lule, kështu. Është edhe ky liçej i bukur, dhe nuk e di cilës pjesë bukur të Kosovës është, apo e kemi marrë. Do të kemi shumë çka të bukur sonte, do të kemi debat,
Do të kemi një lloj rekapitulimi të asaj çka ka ndodhur këtu 41 vjet më parë në Kosovën martire, në demonstratat e vitit 1989, do të keni humor, do të kemi këngë e shumë çka të bukur. Gjithë kjo ndodh duke falendëruar gjithmonë sponsorëve tan që janë suport i fuqishëm, e mbështetja jonë e mirë, sidomos sponsorit ton General që po ndërton një qytet të bukur, qytet në qytet, bash afër qendrës së Prishtinës. Një format, një plan, një planimetri fantastike, një arkitektur e jashtëzakonshme, park, rezidencë nga Berisha Group, Prishtinë. Sonte si që shihni, këtu mrapa e kanë zbukuru skenën tonë, edhe një grup djelimoshas që na vinë nga Kosova, mos t'i themi non stop martire, Kosova e Lirë, nga Republika Kosovës, në krye me frontmenin e këti grupi, që është Gramoz Simnica. Edhe Sigarica e Odeonit, Lora. Lora, po më zhenë qaj o gjak. Se Behari Dorës është kujdes kështu, edhe më nëndze, edhe më udukt mirë, edhe ulesh aty afer, mund edhe të këndosh, mund edhe të pikturosh, mund të ashtëzosh këtë fisharmonik që shkruan Odeon, e që është e vitit 1912, e që është dhurat nga një doktor i jashtëzakonshëm, shokimi, miku i shqiptarve, një kirurg që jeton, punon e vepron në Salzburg, është edhe fisharmonikist, doktor Haki Kryziu. E, që në fillim se nga shikon, Miri, e diti që Florin bity që nga pret gjithmonë kur shkojmë në për koncerte gjithandej, andej aj e ka dit lindjen, edhe që në fillim do t'i themi, shumurime për ty, shumurime për ty, shumurime për ty, Florim, bity që shumurime për ty. E cilë tutje, do të vim në vazhdim me humor e më pas marketing. Kostoj, na e në qakam, qak, që shte kur të vi e i një duar të rokitjet. Gjithmon me duar të rokitjet presim. Gjith. Qëre pranë verën. O, zët, qësh më kishtin hëj mu i lo, që tash. Qëre pranë verën. Pra më ti gjithje pranë verën. E, jo, me gjitha të. Gjithje, që shte i jeshen pranë verën. Plus i ki dy lutka që tu të qita jeshë në venin. Po qërë edhe një lutka në që aty. Këto dy vira. Qërë atë jenë të mirë për velo. Lëmë të natë që qime, e lumirë. Që qime jë, e lumirë. Mirë, kjo lutka për i bjenë kukula e ki fjallë. Kukull, po në ma popullur. E kjo lutkani, kukulani. Po, që a lutkani, kukulani bjenë. Gramozja, përse dja liri. Ka i miri. I pa bajtun. Bash, a ki të kalu me? Spas ka fort kalu me kjo, ja. I të kosh, ju këtë kja kanizmi kalu, jo. Vërde, që ata. Ky ka pjesë të reja finqe. Finqe. Ska probleme kështu. Ska u nevoj mja ndërua na im. A nja bujta, që shkallu, va? Vallohin që, na im, interesant, mu ka tek një fargozi që nja 2-3 javë, s'ka drecë që ma nalë. Ja, ty gjithë teket gazive që gjithë javë, menon që qëtë javë të ka tek. A ma mbua, i interesant. Para me në krejt, dyjeja tu prit, që po heket viru këzi krejt, u jekëm veç dy shkronja. Cëta? Vi. Veç vi? Veç vi, rusi me. Rusi me. Ajajajaj. E për me, në ato se odë na e mo. Hish nuk pedi, se këta janë, tashi edhe në metë, edhe komunista, edhe primitiv këta rëst. Tashi, e për që të fatune, apo jesin këta partizan të Gjermant, shumë më ka përzije në... Nëse në kujtë në apurë. Në për mena, që kanë në kujtë dy vjerë, ma që... Po? Se më thiri gania, gani pëllisin të kujtë. Që apet gania. Pa das, të kam bresh, pesh, dalë me ta. E për thirë, tha hyrë, tha, po dalë pina kofë. Tash gani, hajde merëm, shkojmë, blim, harqë. Edhe që aty thash pina kafe, thash ty me povitha se dhe vetë këmë mërë diçka. Thash ani shumë mirë edhe mure shkum. Tu do shtë me i duke jamave, tu do shtë me hipi ban telefoni, adina i signali SMS. Po, a? Pe mera i pikqyr pishkeru në gruja. Blej dy buk, një kilë këmpira, një gërt edhe shpresat ka bot falla. Edhe kjo pja këthen, kush është shpresa?
Aja ja kërkësh veç dashta me këqyra pe leza në SMS. A, ku kutna, u te gozi qatë, u te dira. Edhe po kalzën, na i tash, na tu kesh, po kalzën që shë kish ngus grun, po du me shit kerin. Po du me shit kerin, e me mor një pëni, e mu e në lirëshëm e ta. Ajo budalisa tu venu që pëni kolit vë, që ja kish po, këj tu kesh, këj qa ki që pëkesh, po jë tha mere një magor, se magori ma i madhë, se ti i madhë me jypë në pëni. O, zët, kesh, e kesh, mo, vesh kur na u tek, gozi budalve si gjithë. Ha. Hena mrena qashtu tu kesh, tu dosht me hi, duko ja të vesh non e bob qaski. E më dhe gjithë shka ka. Qysha, kishë posa dhe vaja? O, gjithë shka, hena e, gjithë shka. Kur tu hi që aty një qikë, që t'ke syza e bijëteria, që sen edhe na tu hi pja bën kjo. Fali tha, keni syza, ta shë ajo, a për dje lana, që shkem tu kesh, ke ja tha po për veti. Po për veti. Po vazhdojna. Kur për shofim djathin, a dini njëri, aty të djathi, të këqyri për apo jo stash trejt e paske djathin. Kur a i tha jo, tha djathi, tha nuk është ish trejt, apo ti ka ke martu za eft. Ta shda tu kesh vëz gishin e na që dikush na u pakshem. Hec e hec, kur ma qanina mish, a dini veni i mishit, ish nër një një dhe të kem. A kini peshk me roj? Na, që shkem të kesh, në edhe ma shumë na u kesh. Peshk me roj? Peshk me roj, a i shqit si ishnolja bëjke, që këtu e këtu, që që tu që aj, o, peshk me roj, a bëjke, dikura ty të këto po, disje, ka po, ha, fa që që kjo, a që kjo peshk me roj? Mo, nuk. Ja, që to është Bajram Dobra se kish dit. Ja, që ka dit kërkosh. Jo, po, Bajram Dobra do shtu ka i ka zonë që tu, se s'ka zonë kur që ma shumë. Ja, që kur me roj. Kam dobre në rame që nga fjalla. O, kuku, hes e kesh, e hes e kesh kur për mrina të vët. E pja boja ti në shqicit është, sa kini pak o vu? Tha 4 euro në 9 cent. Qyqë, thash, pse more që ka të shtrejt? Ha! Qyqë, tha e ki po, tha lufta në Ukrajinë. E dhe? Unë ola për këqyri, pse thash a ka qoka të pullam në Ukrajinë i kia? Më dole! Keshë, keshë, hecë, hecë, tu hecë, tu këqyrë, që si betere, po thotë kjo gania, tha, ma ka me ta gruja pa punë, ta e kanë qitë pej punë, ta shkjo e kishë ngutja ka bo, ha, me te pa punë dhe ti në shpeja, ajo, ja kishë njës me keshë, ja ka bo, o, budo, gruja në shpeja veç pa rogë, se për punë ko, sa të du, në së të katë rogë, o, ta dreqë, o, gani, bol, ma thash se britë për mdomin të keshë, a s'mu i s'mishe munon, ta shgani sen ma shpet që prishët, nuk ose moshkli kur t'martot, edhe pa shtetën kër e lënë qilë. Ja dhe për qashur, tha, u, a e kini tha atë thonjen, tha qëllën, tha ka proli, sa ma të ndoja, tha i ka brinat, tha o ma i bukur, tha shpo, moshkulli tha sa ma të dhoja i ko brinat, gru në ko tha ma të bukur. Kesh, e kesh, mos mishim, as harqme moras, kur që tu kesh, thash, o, gani, thash, apo të kujtot një dëstia me një fëtar Viktor Hugo, tha mytë, tha me qëta dosta, thash, a i ka thonë, e qeshura është djeli që largën dimrin nga fityrat e njerëzve. A se bukur. A shkojna me marketing? Po, gjithë. E po,